Ju përshëndesim të ndëruar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Mira njerëz kanë vërshuar në shëtitoren bregdetare të Durrësit për të festuar ditën e të dashuruarve. Në Durrës kanë mbërritur vizitor nga çdo skaj vendit për të festuar këtë 14 shkurt pranë bregut të detit. Edhe dielli ka qenë sot një aleati të dashuruarve duke e rritur ndriçimin dhe ngrohtësinë e tij mbi mesataren e temperaturave të muajit shkurt. Dita e Shën Valentinit ka të imbushur me njerëz shëtitoren bregdetare të Durrësit, që në orët e para të këtij 14 shkurti plot diell dhe me një klim pranverore, mira të dashuruar kanë vërsuar në shëtitoren simbol të qytetit. Edhe dielli ka qenë sot një aleat i çmuarit të dashuruarve, duke rritur ndriçimin dhe ngrohtësinë e tij mbi mesataren e temperaturave të muajit shkurt. Është një Shën Valentin në kohë krize ekonomike, krize cila mund të ndikojë sado pak tek dhuratat dhe çmimi i tyre, por kurse si tek intensiteti i dashurisë. Sa po keni marrë dhuratën? Jeni e kënaqur nga dhurata e Shën Valentinit? Shumë, shumë. Ishte diçka shumë e bukur. Surprizë apo ju a kishte thënë më parë çfarë do të bëni? Ishte surprizë, normal, por ditën e sot me surprizë është diçka shumë e bukur. Është e bukur të bëhet dhuratë në kohë krize apo jo? Po. Faleminderit. Po ju i dhuruat diçka? Po, normal. Është reciproke kjo, normal. Çfarë përfaqëson kjo ditë për ju? Kjo është shumë ditë e bukur për mua. Është më lumtur, disa shkoi mirë me të fillimin tim. Është diçka shumë e lumtur. Shën Valentini është po ta studiosh në aspekt përgjithshëm, ka të bëjë me dashurinë mes njerëzve, ka të bëjë me dashurinë shpirtërore, ka të bëjë me dashurinë me kombin, me popullin, me njëri tjetrin dhe duhet kuptuar në aspekte të ndryshme. Pra një koncept shumë i gjerë se sa i që dim praktikisht. Shën Valentini është dashuri, mirësi, prosperitet për paqe, për zhvillim. Jam shumë e lumtur, veç të kaloj jetën sa më të lumtur me bashkëshortin dhe me fëmijët e mi. Qyteti bregdetar i Durrësit ka qenë sot një destinacion festiv për të rinj dhe të reja të ardhur nga çdo skaj i vendit. Shën Valentini u njoh nga shqiptarët pas hapjes me perëndimin. Në kohën e komunizmit një festë e tillë ishte jo vetëm e ndaluar, por edhe e panjohur. Në diktatur, një festë e ti zëvëndësoj nga një maji, referuar kjo masivitetit në shëtitore, me ndryshimin e vetëm se ato herë bëj para tankesh, ndërsa sot bëhet parat mimozash dhe trëndafilash. Festa e 14 shkurtit ka të imbushur me lule rrugët e qytetit të Durrësit në çdo cep të tij, që nga shëtitoria bregdetare e deri në periferisje dhe në çdo rrugë dhe rrugicë dalloi qartë dëshira e dursakëve për të dhuruar lule. Nga ana tjetër, shitësit ambulant ishin përgatitur mirë për këtë ditë, duke u ofruar kalimtarëve lule të freskëta. Për shumicën e njerëzve, Shën Valentini është një fest, ndërsa për ata shitësit ambulant të luleve është një ditë e lodhshme pune. Durrësi këtë 14 shkurt ka qenë mbushur me ambulant që ofronin buqeta lulesh nga më të thjeshtat dhe më ekonomiket, deri tek ato më të shtrenjtat. Sigurisht që mimoza, e cila çel përpara ardhjes së pranverës, nuk mund të mungonte tek secila buqet. Për rregullimin e këtyre buqetave, këta shitësa kanë punuar ditë më parë, por lodhja ja vlejti, pasi ritmet e shitjes së luleve, pavarësisht krizës ekonomike, kanë qenë të kënaqshme. Fundja asnjë nuk është aq i varfër për të mos bler, qoftë edhe një tufë me mimoza. Brezeve, si gjuna më gjajt. Sa keni fituar derim tani? Po tash unë mund të kem zhinu 100 tufa, 124 tufa. 124 tufa. Sa kushton një tuf mimoza? 5 lek vjetra. Shumë pak apo jo? Pak. Edhe më i varfri mund ta bëj këtë dhuratë për Shën Valentin. Po, çdo një prandaj i japim 5 lek. E që s'kam 5 lek një tuf për dhuratë mund ta marr kushdo. Edhe ai që s'ka fare, ai që ka i varfër. Sot dhurojnë lule më shumë mosat e reja apo mosat e vjetra? Kush janë më romantik? Edhe mosat e reja, mosat e vjetra kanë marr. Kan marr edhe mosat e vjetra. Sa vjeç ka qenë blerësi më i moshuar ditës së sotme? Këtë erdi një 60 vjeçar, 55 vjeçar, 60. Ishte i dashuruar apo jo? E morë, do e dhuroj plakës ta në shpida. Po blerë së më i ri, sa vjeç ishte? Ka qenë që një ri, 25-30 vjeç, që kanë marë. Për i sa kohë është merën me tregtinë e luleve? Po, që kur fillon del mimoza, fillon shesim. Që kur fillon dalin që del këte mujë, po, si mjetë shumë dobet, nuk ka si mjetë.
janë dy festa, madje tre, 14 shkurti, dita e verës 14 marsi dhe 8 marsi, 78 marsi. 78 marsi ecën më shumë. Ecën më shumë. Më shumë, se është festë gruas, është festë mësuesve, ecën më shumë. Mimozat ku i mlidhni? Në Maldajit. Maldajit. Ka shumë atje. Ka. Tamarim. Ka po janë prishur, janë shumë, janë dëmtuar si mjet, janë dëmtuar si mjet. Nuk ka, i ka tha ftofti. Nuk ka. Sa mund të rezistoj një tuf mimoza e freskët në shtëpi? Shkom tepër se një javë. 10 ditë, tepër se një javë. 10 ditë. Besoni se do ta mbaroni komplet karrocën apo jo sot? Kjo zë nuk del. Ska më. Ska më shumë, aq. Nuk ka. Nuk ka. Cili është mesazhi juaj për këtë ditë? Po mesazhi im uroj gjithë çiftet gëzuar festën atë të dashuruar të gjithë. Si ka ecur tregtia luleve sot? Po mirë ka ecur, nuk ka ecur fare keq, që kemi mbledh me pasion për festën e të dashuruarve. Kaq. Pra nuk është një Shën Valentino krizë ekonomike. Po është pa krizë, po tash njerëzit do ta festojnë për çefin e vet. Sa kushton një tuf lule? Kjo kushton 300 lekë. 3000 lekë të vitra. Po vetëm mimoza e thjesht? Vetëm mimoza 50 lekë, 500 lekë. Kush shitet më shumë, ajo ekonomike apo ajo më e shtrenjtë? Ekonomike se është krizë, por nuk ka lekë tani është. Po. Fitoni më shumë në 14 shkurt, në 14 mars, ditën e verës, në 7 apo 8 mars, pasi janë 4 festa. 7 mars ka më shumë punë sot tani. Megjithë mimozat na shoqërojnë gjatë gjithë kësaj kohe apo jo? Kohë, rreth një muaj gjysë na shoqërojnë mimozat. Ku i keni mbledhur lulet, mimozat veçanti? Po kemi pemë për shtëpi, diku i marrim, diku i blem, dikush na i bie. Sa mund fitoni nga kjo ditë ekonomikisht? Po sa mund fitojmë 30-40 mijë lekë vjetra. Aq. Pastaj do të prisni 7-8 marsin. Pastaj 7-8 marsi. Pa punësia ka tani bëhet vetën. Kjo. Cili është mesazhi juaj në këtë festë? Gëzuar festa të gjithë të dashuruarve për sot. Por ata ishte një ditë e lodhshme, pasi kanë punuar me orar të zgjatur, duke nisur të mbushin rrugët e Durrësit në orët e parë të agimit. Lulet që ata kanë përgatitur në rast se nuk shiten të gjitha do të vyshken, pasi nuk mund të rezistojnë deri më 7 apo 8 mars, kohë kur rifillon masivisht blerja e luleve dhe mimozave. Teuta e Durrësit në basketbol për meshkuj ka arritur një fitore shumë të rëndësishme në Elbasan, duke vazhduar kështu të ruaj kreun e tabelës së renditjes. Ndeshja ishte e vlefshme për kategorinë e parë të kampionatit kombëtar të basketbollit. Në këtë mënyrë djemtë e Teutës së Durrësit kanë forcuar pozitat e tyre, duke qenë pretendentët kryesor që sezonin e ardhshëm të luajnë në Superligë. Ndeshja në Elbasan ishte e fortë, por Teuta fitoi me rezultatin 69-67. Basketbolistët e Teutës së Durrësit fitojnë ndaj Elbasanit në një ndeshje mjaft të vështirë në transfert dhe ruajnë kreun në tabelës, duke forcuar kështu pozitat dhe pretendimet e tyre që sezonin e ardhshëm të luajnë në Superligë. Ndeshja në transfert ndaj Elbasanit u fitua me rezultatin 69-67, ku ra në sy pjekuria e djemve të Teutës që ditën ta mbajnë lojën nën kontroll gjatë gjithë kohës. Kjo ishte ndeshja e parë e fazës së dytë të kategorisë së parë të kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj. Në kategorinë e parë, krahas Teutës bëjnë pjesë edhe Studenti, Elbasani dhe Skënderbeu. Ndeshja në Elbasan nisi e fortë, por e ekuilibruar. Në minutat e para, Elbasani tregoi një lojë përsie, por Teuta u fut shpejt në lojën e vet, duke e kontrolluar atë më së miri. Teuta kaloi në avantazh të cilin e ruajti gjatë gjithë ndeshjes. Pjesa e parë u mbyll me rezultatin 36-35 për Teutën. Edhe dy periodat e tjera të pjesës së dytë ishin po aq të forta, ndonse u pa qartë se Teuta kishte shkuar në Elbasan për ta fituar atë ndeshje. Loja u zhvillua e fortë dhe e shpejt me sulme dhe kundërsulme, por Teuta u mbrojt shumë më mirë dhe ishte më efektive në lojën e saj. Gjithnjë djemtë e Durrësit qëndruan në avantazh duke mbyllur gjithë ndeshjen me rezultatin 69-67. Kjo fitore e ngjit Teutën në kuotën e 12 pikëve pas 5 fitoreve dhe 2 humbjeve. Në të njëjtën kuotë pikësh qëndron edhe Studenti, ndërkohë që Elbasani ka 10 pikë dhe fundin e tabelës e mban Skënderbeu me 8 pikë. Ky sezon ka qenë ndër më të mirët për basketbollin dursak për vite me radhë dhe rezultatet e djemve të Teutës kanë rizgjuar shpresat e qytetit për ta parë ekipin e tyre të luajë në majet e basketbollit të vendit tonë. Ndeshja me Elbasanin ishte e rëndësishme pasi ajo skuadër ishte ndër pretendentët direkte për të zënë vendin ekipit dursak.
Tani Teuta do të presë në Pallatin e Sportit Ramazan Jala ekipin e studentit, në një ndeshje e cila premton të jetë po aq emocionuese sa ajo me Elbasanin. Përmirësimi infrastrukturës së portit të Durrësit ka sjell nga viti në vit edhe rritjen e numrit të krocerave me turistë huaj që ndalojnë në bregdetin ton. Viti që sapo kaloi shënoi ardhjen e 16 krocerave me rreth 5700 turistë. Ndërkohë për këtë vit nisur edhe nga rezervimet e kryera pranë autoritetit portual, numri i tyre pritet të jetë shumë i madh. Viti 2014 shënoi ardhjen në portin e Durrësit të 16 krocerave me afro 5700 turistë huaj, ndërkohë që për këtë vit gjasat janë që ky numër të dyfishohet. Pran autoritetit portual të Durrësit mësohet se që tani është planifikuar ardhja e të paktën 8000 turistëve, ndërkohë që vjen rezervimi i ardhjes në Durrës edhe i krocerave të tjera. Nga statistikat zyrtare mësohet se pran portit të Durrësit anijet e mëdha turistike kanë ardhur kryesisht gjatë stinës së nxehtë të verës, nga qershori deri në shtator. Megjithatë, nuk kanë qenë të pakta as rastet kur krocerat kanë prekur bregdetin ton edhe gjatë ditëve të dimrit. Turistët që shfrytëzojnë krocerat për të vizituar vendin ton vijnë nga të gjitha kontinentet, por pjesa më e madhe e tyre kanë qenë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadaja, Britania e Madhe e të tjerë. Prej disa vitesh tashmë Durrësi është bërë pjesë e itinerareve të krocerave që lundrojnë në pellgun e Mesdheut. Përmirësimi i infrastrukturës së portit të Durrësit ka ndihmuar ndjeshëm në shtimin e numrit të krocerave që ndalojnë në vendin tonë. Ndërkohë, monumentet historike dhe arkeologjike të vendit përbëjnë edhe një arsye tjetër të fortë për turistët që të ndalojnë në portin e Durrësit. Siç duket, eksperiencat e paharruara të turistëve gjatë krocerave të mëparshme kanë bërë që këtë vit të shtohet numri i kompanive turistike, të cilat kanë parashikuar në itineraret e tyre edhe ndalesa në portin e Durrësit. Gjatë qëndrimit në vendin tonë, turistët zakonisht vizitojnë Durrësin, Krujën dhe Tiranën, ndërkohë që janë regjistruar edhe vizita në qytetin e Beratit. Partia Demokratike ka denoncuar sot vendimin e qeverisë për të emëruar në krye të Këshillit të Agrobiznesit një person i cili kishte të kaluarën të mbushur me precedent penal. Zëdhënësja e Partisë Demokratike në një prononcim për mediat nga Selia Blu ka thënë se personi që do të drejtoj Këshillin e Agrobiznesit ka qenë jetuar nga prokuroria dhe i dënuar nga drejtësia për abuzime me grantin japonez prej 12 milion dollarësh. Por sipas Partisë Demokratike me Edi Ramën, Agim Rapaj është rehabilituar dhe ka rilindur sërish. Shumë shpejt, kur Edi Rama të shfaqet në piknik në përfusha me bujqe blektor, me shumë mundësi do të shini të shoqëruar nga një personazh i njohur i medias dhe publikut. Agim Rapaj ka rilindur edhe është rikthyer në krye të Këshillit të Agrobiznesit. Kështu ka deklaruar zëdhënësja e Partisë Demokratike Oriela Nebiaj në një prononcim për mediat sot nga Selia Blu. Në këtë mënyrë, Partia Demokratike ka denoncuar emërimin në krye të Këshillit të Agrobiznesit të një personi me precedent penal. Nebiaj ka thënë se i hetuar nga prokuroria dhe i dënuar nga drejtësia për abuzime me grantin japonez prej 12 milion dollarësh, me Edi Ramën duket se Rapaj është rehabilituar dhe është vënë sërish në krye të Këshillit të Agrobiznesit, një organizatë kjo që menaxhon shumë fonde për bujqësinë dhe agrobiznesin. Teksa ka treguar edhe vendimin e gjykatës që ka dënuar Rapajin për shpërdorim detyre. Zëdhënësia e Partisë Demokratike ka theksuar se Rapaj është dënuar gjithashtu edhe për falsifikim dokumentash. Agim Rapaj ka pasur probleme edhe me drejtësinë italiane, ku ai shpallet në kërkim për trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike, tha Nebiaj. Po ashtu Agim Rapaj u shfaq edhe në bllokun e famshëm Meta Prifti me aferën 700 mijë eurshe. Por asgjë nuk e ndalon rikthimin e tij me Edi Ramën në krye të projekteve për bujqësinë dhe agrobiznesin. Përmes zëdhënës Nebiaj, Partia Demokratike ka bërë të ditur se zyrtarë të lartë të qeverisë dhe të Ministrisë së Bujqësisë janë përfshirë në një fushatë të ethshme, lobimi dhe presioni që organizatat e Këshillit të Agrobiznesit të risjellin në krye kumbarin. Kjo është në të vërtetë rilindja, ka thënë në fund të deklaratës së saj zëdhënësja e Partisë Demokratike Oriela Nebiaj.
Nxënësit e shkollave nëntëvjeçare të qytetit të Elbasanit janë përgjigjur thirrjes së kryqit të Kuq dhe të institucioneve të tjera për të ndihmuar sado pak banorët e prekur nga përmbytjet në zonat jugore të vendit. Nxënësit kanë mbledhur ndihma të ndryshme, kryesisht veshmbathje, të cilat u kanë dhëruar bashkëmoshatarëve të tyre në nevojë. Nxënësit e shkollës nëntëvjeçare Sulharri në qytetin e Elbasanit janë sensibilizuar dhe janë përgjigjur pozitivisht thirrjes së institucioneve dhe kryqit të Kuq për të ofruar ndihmë zonave të përmbytura në jug të vendit. Kështu në formë solidariteti nxënësit kanë mbledhur pako me veshmbathje dhe ushqime për familjet e përmbytura që gjenden në vështirësi. Ata dhuruan një pjesë të rrobave të tyre dhe përgatitën pako me ushqime. I solla këto ndihmë për të ndihmuar njerëzit që janë përmbytur. I uroj që ta kalojnë sa më shpejt këtë gjë. Me njëherë sa po shkollës tonë një ardhi lajmi që ne duhet të mblidhim disa ndihma për zonat e përmbytura. Të gjithë nxënësit filluan me njëherë të sillnin ndihma nga më të ndryshme që përmbajnë veshje, ushqime. Të gjithë nxënësit treguan pjesën e tyre humanitare dhe ne dëshirojmë që të ndihmojnë nxënësit e tjerë që janë atje si ne. Besoj që këto ndihma tona të vogla, por me shumë dashuri, të ndihmojnë shumë njerëzit të cilët janë në nevojë nga përmbytjet e mëdha që kanë ndodhur. Sakaj drejtori e shkollës Sulharri Edek Meqiu, dhe se nxënësit e kësaj shkolle shprehin solidaritetin e tyre të jashtëzakonshëm për të ardhur në ndihmë bashkëmoshatarëve të tyre, familjet e të cilëve janë të dëmtuar nga fatkeqësitë natyrore. Në kuadër të ndihmave të gjithë shqiptarëve për zonat e përmbytura të jugut, edhe shkolla jonë nuk mund të linte pa dhënë ndihmën e saj, sepse ne kemi qenë gjithmonë ndihmë edhe kur kanë qenë përmbytjet në Shkodër. Sigurisht që menjëherë pas thirrjes së institucioneve si Ministria e Arsimit apo edhe drejtori arsimore rajonale të Elbasanit, shkolla mori iniciativën që të jepte ndihmën e saj. Ndihma jon u intensifikua që në momentin që edhe antarët e kryqit Kuq erdhën dhe na i kërkuan këtë ndihmë. Sigurisht fëmijët kanë sjellë siç e shihni edhe vetë ndihma të shumta në veshje, por edhe në ushqime. Janë ndihma të thjeshta, por të sjella me shumë dashuri ashtu si dhe vetë fëmijët shprehen. Përfaqësuesi Kryqit të Kuq, Degës Elbasan, Taulant Sula, tha se në një moment të tillë është mjaft rëndësishme të ofrojmë mbështetjen dhe solidaritetin ton familjeve të përmbytura. Rruga kombëtare Klos Burrell është një nga arteriet më të rëndësishme për zonën veri lindore të Dibrës, pasi lidh një numër të madh qendrash të banuara. Përfare pranë Burrellit për shkak të rreshjeve të rëna ditët e fundit, rruga ka pësuar dëme. Rëshqitja e dherave ka shtuar rrezikun, duke vështirësuar edhe qarkullimin e automjeteve. Ndërkohë përballë situatës së krijuar mungon plotësisht ndërhyrja e autoriteteve përgjegjëse. Rruga nacionale Burrell Klos rrezikon të bllokohet si pasojë rrëshqitjes së dherave. Në afërsi të vendit të quajtur Kthesa e Sanës, rreth 1 kilometër nga qyteti Burrellit, për shkak të shirave të fundit, një masiv dheu është pranë bllokimit të rrugës. Kjo pjesë e aksit rrugor ka qenë vazhdimisht problem për shkak të paqëndrueshmërisë, duke bërë të kthehet në rrezik për drejtuesit e mjeteve. Vetë këta të fundit shprehen të shqetësuar pasi masivi i dheut mund të bjerë nga momenti në moment, madje mund të zërë edhe mjetet në lëvizje. Për këtë, drejtuesit e mjeteve kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme të instancave përgjegjëse në mënyrë që të shmangen pastojat e mëvonshme. Për jabancit që vinë prej që nuk e din, shifat dhe vetë si që ato saltra, me zhavor, me qënë e pak dhe pak lakështirë dhe pak shpeci, kur dush, ka përfundu në rritë në kanal në ngrimin. Kjo do punime kolosale për lartë, ke prasish, tranashtimet më doja, që të bohen, ndryshe, Përbën shumë rëzishmëri dhe unë kërkoj nga pushteti qendror dhe pushteti vendor që të merret masa për qarkullimin rrugor, për arsye se ne jemi shumë të rrezikuar. Kjo rrugë është shumë e rrezikshme edhe për ata që nuk e njohin terren, edhe për ne që njohim terren, se terreni i vështirë me terreni i vështirë, ai përbën rrezikshmëri. Ndërkaq, në këtë segment rrugor nuk është problem vetëm rrëshqitja e dherave, por edhe çarja e asfaltit si pasojë e lëvizjes së tokës në anën e poshtme të rrugës. Në hyrje të qytetit të Gjirokastrës në bulevardin kryesor një grop vion të përbëj rrezik si për kalimtarët ashtu edhe për automjetet. Megjithëse gropa në bulevard është krijuar kohë më parë, bashkia e Gjirokastrës nuk ka ndërhyrë për riparimin e rrugës. Banorët ankohen për këtë anomali, por deri më tani ankesat e tyre janë dëgjuar shumë pak. Në hyrje të qytetit tonë përgjatë bulevardit të qytetit
Ajo që të bie në sy sapo shkel trotuarin është kjo grop e cila shohim dhe në pamjet e marra. Është për të ardhur keq që kjo grop vazhdon të ngjelet prej kohësh e hapur dhe një rrezik për lëndimin e mundshëm të ndonjë kalimtari. Ata që shqetësohen më shumë janë të moshuarit, pasi dihet që me plakën e njeriu dhe shqisat e të parit apo të dëgjuarit do besohen. Por jo vetëm këta, sepse një problem mjaft i madh është edhe për invalidët, të cilët i shohim shpesh të darin shëtitje përgjatë këtij bulevardi, si të vetme shëtitore që kanë, përfshirë këtu edhe qytetarët. Ja rasa që unë, do të apogojnë pashkjet dhe një mo, o më apogojnë djelë të rimo, do të mbushë pa tjetë, të regullohet e gjera. Si të lëgë shumë, asë një s'ka që kështu. Tani, se mu si shkarë grëpa, ba, janë shumë grëpa si që të që nga shumë. Pa tjetër nga shqetsojnë. Bashkja, me nëse duhet marrë në i masë. Po, pa tjetër duhet marrë, sepse ne kalojme ka kulur e bjem në grëpë, thujem këmë, thujem kokën. Nga shqetsojnë shumë, nuk kalojnë, po të vishë natë këtu, bje fare brënda. Duhet marrë në i masë, bashkja, pa tjetër. Me njëherë, duhet reflektoj me njëherë. Po, më ca jam e që kësa katë nësitë dhe më shqetson dhe shkojnë dhe shkojnë janë ashtë. Bashkia! Këta sektorët e ndërmarje që kanë këtu, se cili ka të ruallin e vetë, fërëndaj. Se kam parë dhe një vënd tjetër, tha. Ne e kemi, tha, po tani s'kemi fonde, s'kemi gjiro, tha. E mirë, tha, shme vazhdojnë të bje një. Si s'na shqetson, shumë bile. Ja, me veqërsi, edhe nëse do mos dhe plej, ka rëzik që të mere mend, bja ty. Pa tjetë duhet të marrë masë, dhe sa funksionohë shteti, ja, duhet të marrë masë e zbenë. Se mos të bëjnë, mundësit janë të gjitha, fondet janë të popullit. Së bashku me këta qytetarë, bashkojmë zërin për që drejtuar bashkisë e cilat të bëjtë mundur regullimin e sa më të shpejtë të kësaj pjese të shqititores dhe eliminimin e kësaj grope, e cila është një problemi përditshëm për çdo qytetar, i cili rrezikun më të madh e ka gjatë natës, ku mund rrezohet në këtë grop dhe të lëndohet. Bashkia e Lushnjës, duke përfituar nga përmirësimi përkohshëm i motit, ka nisur pastrimin e shtratit të porrojtë të qytetit. Ai kalon përmes qytetit dhe në rast të rreshjesh të dendura, rrezikon daljen nga shtrati. Ndonse rreshjet e ditëve të fundit nuk sollën përmbytje në qytetin e Lushnjës, fakti se shtrati i porrojtë kishte afro 15 vjet pa u pastruar, krijoi probleme në largimin e menjëhershëm të ujrave. Ka filluar pastrimi i përrojt të qytetit të Lushnjës, bashkia në koordinime dhe me bizneset të tjera ka filluar dhe vazhdon pastrimin e përrojt të qytetit ton, i cili kishte vite që nuk pastrohej. Punimet kanë filluar nga ana jugore e qytetit në lagjen 18 tetori, duke ardhur drejt qendrës. Gjatë kryerjeve të punimeve, po asen vështirësi që vinë si rezultatit dëmtimeve që kanë bërë banorët për rreth, masa e gjelë bërt peme të tjera pa kriterë, si dhe linjat ajrore të shtrira në linjën e ndriçimit rrugor, si ato të shërbimit telefonik dhe elektronik. Nën kryetari i bashkisë Lushnjë, zoti Gentianushi, shpjegon realizimin e këti investimi dhe i bënthirje qytetarve që të bëjnë kujdes në hedhjen e inerteve dhe mbeturinave të ndryshme në projnë e qytetit, pasi ato bëjnë shkak i blokimi dhe i kryimi të mjediseve të ndotura. Ka 15 vjetë që nuk pastrohet ky, ky është gangrena kryesore e qytetit Lushnjës, është në zemër të qytetit, është proj, ku ne të gjithë jemi parë, jemi rritur në këtë zona, dhe është shumë vonë pastrimi, me gjithë dhe më mirë vonë se kur. Dhe nuk është periuda, por duke parë edhe kohën edhe rezultatet që ne e menduam më mirë, që duke qenë pjesë e madhe kjo, e menduam për këtë vit dhe vjet bëm kanalin e ujrave të larta dhe kanalet e vogla në për Sarav, të cilat e dha rezultatin, ne pastrimet bëhen në muajt e vjeshtës kur nuk ka shira, dhe asë një metrë katror në qytetin e Lushnjës nuk është përmbytur, si rral herë këtë herë, dhe menduam që edhe kjo është një rrezik për qytetin, që vjen goxha ujra, ma goxha ujra, dhe pastrimi i kanalit ose projit të qytetit, filloj tani dhe besoj të marroj dhe të vazhdojmë deri lartë, deri tek katarakti edhe më tutje, të shojmë mundësit se sa do të pastrojmë. Problemi kryesor që kam, po shfrytëzoj dhe media në tuaj, është i bëthirje të gjithë qytetarve, ku kalon kjo prua, që të nëndimojnë me mirëmbajtjen e kësaj zone. Por
Për të parandaluar fluksin e qytetarëve kosovar që largon nga vendi në rrugë të paligjshme, qeveria ka vendosur që të përshpejtoj procesin e liberalizimit të vizave. Kryeministri kosovar Isa Mustafa teksa merrte pjesë në një mbledhje të Komitetit Drejtues për liberalizimin e vizave, tha se gjithë procesi i negociatave dhe i plotësimit të kushteve do të përmbyllet brenda këtij viti. Kosova shpreson që me liberalizimin e vizave të ulet numri tentativave për të përfituar azil në vendet e Bashkimit Evropian. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka deklaruar se dialogu për liberalizimin e vizave me Bashkimin Evropian mbetet një nga prioritetet kryesore afatshkurtër të qeverisë së tij dhe se ekzekutivi mbetet i përkushtuar të mbyllë këtë kapitull në afatin sa më të shpejtë të mundur, në mënyrë që qytetarët kosovar të udhtojnë pa viza në vendet e zonës Schengen e gjithnjë në përputhje me rregullat dhe normat e Schengenit. Këto komente kryeministri Mustafa i bëri gjatë takimit të Komitetit Drejtues për liberalizimin e vizave, kushtoi se përkundër angazhimit për kushtimin dhe progresit të arritur në adresimin e kërkesave që dalin nga të gjitha bllogjet e udhërrëfyesit për liberalizimin e vizave, fatkeqësisht qytetarët tan ende nuk munden të lëvizin lirshëm në shtetet e zonës Schengen dhe ballafaqohen me procedura të tepërta dhe burokratike për të pajisur me viza. Pjesë e angazhimit ton, tha Mustafa, do të jetë që të evitojmë edhe faktorët shtytës të cilët ndikojnë në migrimin e qytetarëve tan. Do të bashkërendisim me vazhdimsi veprimet e ministrive dhe agjencive qeveritare për të parandaluar migrimet e parregullta. Javët e fundit është vënë re një shtim i numrit të kosovarëve që largohen në rrugë të paligjshme, duke kaluar përmes Serbisë dhe Hungarisë në drejtim të Gjermanisë. Kryeministri kosovar ka thënë se liberalizimi i vizave do të sjellë edhe uljen e kërkesave të tilla për azil nga qytetarët. Sipas tij, qeveria e Kosovës do të bëjë gjithçka që dialogu për liberalizimin e vizave me Bashkimin Evropian të jetë sa më frytëdhënës dhe viti 2015 të shënojë edhe përfundimin e këtij procesi. Në këtë drejtim ai ka ftuar Ministrinë e Integrimit Evropian si koordinatore e procesit të dialogut për liberalizimin e vizave, që së bashku me institucionet e tjera përgjegjëse dhe mekanizmat shtetëror, të adresojë edhe çështjet e mbetura në këtë proces në një afat sa më të shpejtë. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Frika mes banorëve të qytetit të Barit për vjedhjet në shtëpi është më lart se kur më parë. Muajt e fundit numri i tyre është të shtuar shumë, ndërkohë që forcat e ruajtjes së rendit nuk janë në gjendje të ofrojnë sigurinë e nevojshme. Ndonse shumica hajdutëve janë emigrantë të paligjshëm, format e sofistikuara të këtij krimi kanë bërë që njerëzit të kenë frikë të largohen nga shtëpitë e tyre qoftë edhe për pak kohë. Numri i vjedhjeve të vanesave në qytetin e Barit në Itali muajt e fundit të shtuar së tepërmi, duke shtuar kështu edhe frikën dhe pasigurinë mes banorëve. Ata janë në një lloj dileme, pasi duket se nuk ka asnjë lloj mase sigurie që mund t'i ndalojë hajdutët. Ata hyjnë në shtëpi për të kërkuar sende me vlerë, si para apo bijuteri, e kur nuk gjejnë gjë, marrin çdo mundin. Prishin orendit, madje shpesh ka patur raste që gjithë shtëpia është kthyer përmbys. Një tmerr i vërtet për një njerëz që teksa hap derën, shes se dikush ka qenë në shtëpinë e tij. Tmerri më i madh është pamundësia për të mbrojtur, pamundësia për të bërë gjë ndaj këtij fenomeni në rritje dhe në sofistikim. Policia në Bari ka arritur të arrestojë disa grupe hajdutësh, të cilët grabisnin banesat nga sendet me vlerë. Pjesa më e madhe e tyre janë emigrant, shumica të paligjshëm. Por një gjë tjetër ka sjellë rritjen e frikës. Fakti se sa të sofistikuar ishin këto grupe që janë kapur. Antarët e tyre ishin të pajisur me çelca të llojeve të ndryshme, me vegla të posaçme për hapjen e dyerve dhe të dritareve, deri dhe me pajisje për të neutralizuar sistemet e alarmit. Nga ana tjetër, është edhe një lloj pamundësie e forcave të ruajtjes së rendit për të kontrolluar gjithë territorin që shton ndjenjën e frikës. Banorët ankohen, por deri tani ata nuk kanë parë asnjë lloj ndryshimi të madh në lagjet ku banojnë. Nëse ata janë të detyruar të largohen nga shtëpitë e tyre, e bëjnë gjithë frikë për atë që i pret kur kthehen. Armpushimi për të cilin palët randa akord në Minsk të Bielorusisë fillon mëngjesin e së dielës, por deri tani ajo që vjet re në rajonet lindore të Ukrainës është përshkazimi gjithnjë e më tepër i konfliktit. Forcat ushtarake qeveritare dhe rebelët separatistë prorus kanë rritur nivelin e shkëmbimit të zjarrit, veçanërisht gjatë përpjekjeve për të marrë nën kontroll disa prej zonave strategjike përgjatë rrugëve kryesore të komunikimit.
Me sa duket, as bisedimet përgati 17 orë për paqen në Ukrainë që u mbajt para pak ditësh në Minsk të Bielorusisë nuk kanë sjell asnjë rezultat. Lufta në Ukrainë vijon ende. Presidenti i Ukrainës ka paralajmëruar se marrveshja për t'i dhënë fund luftës në lindje të vendit është në rrezik të madh, pasi luftimet e ashpra janë duke vazhduar në prag të nisjes së armpushimit që zyrtarisht fillon në datë 15 shkurt. Ai akuzoi sërish Rusinë se ka arritur ndjeshëm ofensivën e saj pavarësisht marrveshjes së paqes që u mbajt në Minsk ditën e njëjtë. Ndërkohë, edhe Shtetet e Bashkuara kanë shprehur shqetësimin e tyre lidhur me armët e rënda, të cilat futen nga kufiri me Rusinë. Deri më tani mendohet të kenë vdekur më shumë se 10 civil nga luftimet e ditës së fundit. E ndërkohë, forcat ukrainase dhe rebelët prorus vazhdojnë të akuzojnë njëri tjetrin për bombardime në zonat e banuara. Më pak se 24 orë para se armpushimit të hyjë në fuqi, mediat ndërkombëtare kanë shkruajtur se luftimet nuk kanë shenja për të ndalur. Betejat të ashpra janë zhvilluar pranë Debaltseve, në një qytet strategjik me zonave të kontrolluara nga rebelët. Zëvendës ministri i mbrojtjes së Ukrainës Petro Mekhed tha se rebelët po tentojnë të ngrenë flamurin mbi Debaltse dhe në Mariupol para nisjes së armpushimit. E ndërkaq nga ana e saj Ukraina po merr të gjitha masat e nevojshme në rast të një përshkazimi të mëtejshëm të luftimeve, tha Petro Mekhed. Forcat kanadeze të ruajtjes së rendit kanë parandaluar një krim të rënd që ishte planifikuar të kryej pikërisht sot në ditën e Shën Valentinit. Sipas të dhënave të marra në rrugë operative, dy të rinj do të hapnin zjarr në një vend publik në Halifax e më pas do të vrisnin edhe veten. Forcat speciale kanë rrethuar mbrëmba nesën ku të rinjt ishin duke qëndruar dhe kanë parandaluar këtë krim të rënd. Ndërkohë bëhet e ditur se janë duke kryer edhe hetimet për zbardhjen e arsyes së krimit që dy të rinjt do të kryenin. Festa e Shën Valentinit për pak sa nuk është kthyer në një tragjedi të vërtet në Kanada. Policia kanadeze ka arritur të parandalojë një masakër të planifikuar pikërisht në këtë shtet. Në një deklaratë përshtyp, autoritetet kanadeze njoftuan se sulmi ishte planifikuar të kryej në një vend publik në zonën Halifax të provincës Nova Scotia. Tre persona janë arrestuar, ndërsa një i katërt vrau veten në kohën që policia kishte rrethuar shtëpinë e tij. Policia kanadeze bëri me dije se në komplot ishte i përfshirë një 19 vjeçar nga Timberleja e provincës lindore Nova Scotia dhe një 23 vjeçare nga Illinois i Shteteve të Bashkuara. Të gjitha informacionet e grumbulluara na çuan në konkluzionin se një 19 vjeçar nga Timberleja dhe një 23 vjeçare nga Illinois kishin planifikuar të hapnin zjarr në një vend publik në rajonin e Halifax më 14 shkurt dhe pastaj do të vrisnin veten, deklaroi përfaqësuesi i policisë kanadeze për mediat Brian Brennan. Gjithashtu forcat policore kanë ndaluar edhe dy persona të tjerë, 20 dhe 17 vjeç, të cilët janë ende nën hetim dhe roli i tyre nuk është akoma i qartë në sulmin fatmirësisht të parandaluar. Policia tha se 20 vjeçari dhe vajza 23 vjeçare u arrestuan në aeroportin e Halifax, kurse 17 vjeçari në një tjetër zonë. Mbrëmjen e kaluar, forcat speciale rrethuan banesën e të dyshuarit 19 vjeçar në Tiger Maple Avenue, por kur hynë brenda e gjetën atë të vdekur. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër, ju mund t'i drejtojnë edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052-901-224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim në edicionet e ardhshme.